Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Siç e kemi thënë dhe para disa ditësh, e ftuara e parë e emisionit të vëllezërve veshaj do të jetë Bora Zemani. Por së fundmi Donaldi ka publikuar një video të promovës së emisionit ku bën me dije se shumë gjëra do të ndodhin atë puntat. Në një tetor do të jemi Bora Zemani në një bisedë si njerëzit, nuk do të ketë ofendime, të shara, dhëmë fizike ose verbale, shumë gjëra do të ndodhin me këtë puntat. Gjëra që kjo video nuk ishte kapaciteti për balonte, shkruan aktori i njohur. Pasi u shfaqën vazhdimisht së bashku në sytë publiku dhe pasi mikesha e tyre semi konfirmoi ribashkimin me një foto, Bora dhe Donaldi s'kan shtëpshejnë më. Ata kanë marrë një hap të rëndësishëm në marrëdhënien e tyre, duke i lejuar të gjithë ta marrin vesh se janë bashkë. Pas kaq muajsh Bora dhe Donaldi ndiqen sërish në Instagram dhe ky veprim është marrë gjithashtu si konfirmimi i romancës.